Turin paraelektoral për zgjedhjet vendore të 21 qershorit, kryetari i Partisë Demokratike dhe i opozitës e ka nisur nga Lezhë. Takimi i parë i kryedemokratit Lulzim Basha ishte në Shënkoll, ku ai ka dëgjuar nga afër një sër ankesash të banorëve, në fokus të cilave ishin kryesisht çmimi i energjisë elektrike dhe ai i karburantëve. Basha akuzoi qeverinë për gjendjen e krijuar dhe theksoi se koalicioni i vetëm që do të bënte Partia Demokratike ishte ai me popullin, pasi vetëm kështu mund të dilej nga varfëria që ka plakosur vendin. Basha gjithashtu u shpreh se Shqipëria sot është më rrezikuar në çdo cep dhe në çdo këndvështrim, dhe se ky realitet nuk është ai që qeveria e përshkruan nga fëltorja, por një dhëmbje pafund që e përshkon këtë popull i cili do t'i ndeshkojë ata me votë. Me drejtuesit e Partisë Demokratike për të nisë një tur të ri politik në për Shqipëri e kam vendosur tani nga Shënkolli. Shpresoj që mendimin e Zotit, mendimin e Shënkollit e mendimin e banorëve fisnik të Shënkollit na shkojnë mbar. Në këtë tur politik është të shoh, dëgjoj, të marr drejt për drejt nga ju, nga qytetarët, banorët e Lezhës, e gjithë Shqipërisë, realitetin e përditshëm, i cili nuk është realiteti i propagandës qeveritare. Nuk është realiteti që bën parada imagjinare në për ekranet televizive, po është realiteti që jetojnë njerëzit. Është realiteti sfidave i problemeve me cilat përballen ju. Pasiguria për pronën, për jetën, pasiguria për punën, rënja të ardhurave, rritja taksave, shtrëngimi rripit, shtrëngimi lakut, këto janë fjalët që dëgjoj unë, kudo ku shkojnë në Shqipëri. Gjirokastër, Sarand, Tropoj, apo Shkodër, Vlorë, Lezhë, Tiranë apo Durrës. Por tashmë britmat e idinjatës nuk mjaftojnë. Ju keni drejt kërkoni nga Partia Demokratike dhe rrugët e zgjidhjes, rrugët e daljes, nga kjo mëngjyrë ku e ka futur vendin, ke qeverisja Rama Meta. Nga Shënkolli, kryetari i Partisë Demokratike ju drejtua zonës e Zadrimës për të mbyllur më pas turin e ti me një takim në qytetin e Lezhës.